Komedia pas vdekjes e Çajupit ishte shfaqja e parë që çeli festivalin mbarëkombëtarë të KoKo Fest. Me regji të Hervin Çulit dhe nën interpretimin e Albano Prodanit, Mateus Frrokut, Paola Kodrës, Kristian Koroveshit dhe Ergys Goskovës, trupa e teatrit të Korçës përcolli të qeshura të shumta për spektatorët, ndonse këta të fundit ishin të pakët në numër. Shfaqja u mbajt në ambientet e mësonjëtore së Parë Shqipe me qëllim zbatimin e masave anti-covid. Teatri nuk bëhet dot online dhe them që spektatori ka nevojë për teatrin, eksterier qoftë apo në interier. Pastaj teatri ka lindur në eksterier, për të thënë vërtetën. Tragjeditë greke janë luajtur në amfiteatro, në eksterier. Kështu që deri në pritjen e sallave në këto iniciativa të këndshme me gjithë Korçën e bukur me këto monumente kulturore që ka, besoj që publiku kishte nevojë dhe aktorët kishin nevojë për këtë festival edhe për këtë shfaqje. Në natën e parë të festivalit ishin të pranishëm edhe shumë aktorë të njohur të skenës. Nuk ka rregulla fikse, në qoftë se rrethanat të detyrojnë që të ndalosh një aktivitet, sigurisht që duhet ndaluar. Këtë e thonë më mirë specialistët, dhe unë mendoj që kur nuk ka rrezik pse të ndalohet. Me të shoh frekuentimin, mënyrën e dëshirën e të ardhurit, besoj se nuk ri keq. Kjo dhe si dëshirë e mirë e aktivizuses kryesore, bërësës kryesore të këtij festivali, Zamira Kitës, ndoshta bashkisë, bizneseve, qytetarëve të Korçës që kanë dëshirë ta kenë prezente festivali, u bë edicionitet dhe besoj se do të ketë vazhdimësi të gjatë. Për teatrin do të ketë nevojë gjithmonë, në të gjitha kohrat, në të gjitha situatat, çfarëdo që të ndodhi. Edhe në kohë lufte, teatri është i domosdoshëm. Se në fundit, teatri është një arsye e fuqishme e mendimit, e zemrës, e shpirtit, e etikës, e shumë gjërave. Në edicionin e këtij viti konkurojnë 6 trupa, nga Korça, Shkodra, Tirana, Durrësi, si dhe një nga Tetova. Ndërkohë, mbrëmjen e kësaj të hënë do të ngjitet në skenë trupa e Tiranës me shfaqjen Nuk dëgjoj, nuk shikoj, nuk flas, e cila do të vihet në skenë tek hani i pazarit.